Trofeu i parë gjithmonë është i vështirë për të arritur. Katër vite pritje ju desh kukësianve për t'ju gëzduar kupës e parë në historinë si klub. Sërish në finale ishte Laci, kundështarë që djetë ju rëmbeu trofeu ndose ishin favorit. Por në finalin e tret, vërlindor nuk ka bojnë më dhe me penaltin e fundit të këtyrë në gol nga mesfushori fushori Musoli a rinë të ngrejnë lartë trofeo par në parë në historinë e kuksit. Një finale mjaft e bukur, që u gjykoa drejt nga italiani Marco Guida, në fillim të dyja skuadrat e përqëndërën lojë në mesfush për të njërë më mirë kundërshtarin. Minutat e para dhrojnë dy luftime në mesfush, teksa gjyqtari italian nuk e mendon dyjerë kur duhet të nëzjerë kartonin e verdh. Rast i pari rezikshëm do t'i takon të, të me e pas një goditje dënimi. Në minutat në vijim, skuadrat mbrojnë mirë dhe loja kthejet monotone vetë me dy luftime në mesfush. Pak para fundit kur si të provojnë me Cetkoviq, për gjuajtje e mesfushori neutralizohet nga koliqi. Pjesa e parë mbëdhët me rjetat të paprekura. Në fraksionin e dytë durojet në fush Latrovcin dhe Moriren, në vënd të malotës dhe asanit që për shkak dëmtimi nuk mund të vazhdonin. Edhe nga nga tjetër, Ndreu nuk e ka në dispozicion Mustafën, që u lërgua në fund të pjesës e parë me bareli dëmtuar. Pjesëa e dytë njësë me më shumë këm nga të dyja skuadrat. Sinjalin e pari e Kuksi me Musolin, në minutën e gjasht jetë që provon nga distansa për Selmani reagon mirë. Pas 5 minuta do të vinde edhe golli avantajit për Kuksianët. Braziliani Karioka realizion një gol të shkëllqyrme i ngoditin nga distansa dhe afron Kuksin me trofeun. Goli u jep zemër të besuarve të Durrës që luajnë mirë në këto minuta, por një ndryrje e gabuar e Nikës do të turonte italianit të tregonte italiani, kartonin e kuq në të 74-tën. Në superioritet numerik Laçi kërkon golin e barazimit. Cetkovic provon në të 78-tën për pas sukses, ndonse me 10 lojtar Kuksi mbrohet mirë dhe pak para fundit kanë mundësinë e për të mbyllur ndeshjen me dorën e Kovic, por sulmuesi gabon rënd. Kur dukë se trofeu ishte shumë afrë kuksit, Mitra i shokon vërë lindorët që përfiton nga këthimi i topit pas gjuetjes të Cetkoviç, por edhe falë gabimit të kolicit për të barazuar shifrat në një me një, dhe të atërgojnë deshje në shtes. 30 minutat e shtesës nuk dërojnë as gjë dhe ju vjen radha penaltive. Kur Binasit i të ratëson fati, në penaltin e parë dosi shtyllën. Ndërsa Kuksiana të regojnë të sakë dhe penaltia e pesti të akon musolit për të goditur, i cili përbalt Selmani nuk abon dhe i dhuron doron trofeune partjifozve, presidentit Safet Gjitsi për edhe trajnjirit Klodian Duro, që e nisë me trofe karierën si teknik.